Përshëndetje zonja Mosnis. Si e shikoni këto pjesëmarrje, cili është le të themi objektivi final i kësaj proteste? Po mendoj që gjëja më e rëndësishme sot për çdo shqiptar është ndresa. Kjo në rrafshin personal do të thosha që kjo është shërbimi më i fundit që Sali Berisha apo i ofron çdo demokrati, po çdo shqiptari në fakt, mësimi i dinjitetit, i qëndrimit me dinjitet për dinjitetin. Sigurisht që kjo është një betejë që do të vazhdojë dhe nuk është çështje një dite, nuk është çështje një akti, është çështje procesi, është çështje qëndresa dhe kjo do të vazhdojë atje. Ju nga ana tjetër pavarësisht disa pretendimeve apo disa shprehjeve të qytetarëve demokratë, të politikanëve, analistëve që e kanë parë ardhjen tuaj në Partinë Demokratike që në kuvendin e organizuar kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike si një mundësi për të ardhur në krye të Partisë Demokratike pas largimit të zotit Berisha. Ju nga ana tjetër jeni shprehur që nuk është kjo në synimin tuaj, por a ka diçka, se thon shqiptarët, ku ka zë, nuk është pa gjë. Unë besoj që kam qenë shumë e hapur dhe unë në parim, do me thënë, në gjithë jetën time jam e hapur në ato që them. Mendoj që e vërteta është arma më e forte e njeriut. Unë këtë mundësi e kam pasur gjithmonë dhe fakti që s'kam avancuar asnjëherë në këtë drejtim, këtë tregon që jam e sinqert në ato që them. Kuptohet, kjo nuk është një moment për të synuar kryesin, po për të qëndruar, për të shtrënguar radhët dhe për të qëndruar. Dhe gjej rastin të bëjthirje shqiptarve që të kuptojnë që janë barierat e fundit, ra gjykata kushtetuese. Vendimi i dieshëm i gjykatës kushtetuese ishte një tjetër rënje e atyre barikadave që shteti ligjor ngre në favor të çdo qytetari. Këto po bie një nga një sepse janë kapur një nga një qarkaze. Ndaj duhet të reagojnë, duhet të qëndrojnë dhe duhet vrasin frikën. Unë kuptoj shumë mirë që kjo shkakton frikë tek njerëzit, por nuk ka asgjë më të frikshme se vetë frika. Frika duhet vërtet. A do të mundet zoti Berisha ta udhëheqë Partinë Demokratike në kushtet e izolimit? Dhe nëse do të mundet, do ta jepte kontributin e saj zonja Maltezi? A do të mundet zoti Berisha në rast se do të hiqet imuniteti dhe gjykata do të marr masën arrest në shtëpi? Do të mundet nga shtëpia të udhëheqë opozitën dhe nëse do të kërkohet një kontribut juaj, do ta jepni ju kontributin tuaj? Berisha do ta udhëheqë opozitën dhe ka, siç ka treguar gjithmonë, ka gjithmonë plan tjetër dhe mundësi tjetër për ta bërë dhe as diskutoj që do të ushtrojë të gjithë mundësitë e tij për ta bërë një gjë të tillë. Unë do t'jap kontributin e tim ashtu siç kërkohet, sipas rrethanave, duke dalë në shesh si një nga demokratët apo në çfarë do lloj tjetër funksioni që do të ketë nevojë, po kjo është një kontribut shoqëror, mendoj, përveç se politik. Nëse do ju akërkonin demokratët, nëse do ju akërkonin demokratët, do të bëjë zonja Maltezi pjesë e garave? Po, për të qenë krye të PD-s, nëse do të kërkohet nga demokratët, në pak ka zora, ka deputet që mbështesin një mundësi për të garuar nga ana juaj dhe për të marrë kryesinë e Partisë Demokratike. Nëse e kërkojnë demokratët me votë, a jeni të gatshëm dhe e hapur që të merrni një hap të tillë? Partia Demokratike është një strukturë e mirë organizuar, e konsoliduar në dekada. Nuk është një grupim që vepron në mënyrë spontane dhe se duan disa bëhet diçka, se do të thonë ka procedura, ka statut, ka për të bërë pjesë e garës, po themi. Kështu që është pyetje. Çfarë kjo është përgjigje? Nëse do hapi gara, do bëhesh pjesë e saj. Po nuk mund të them, realisht nuk kam një plan të tillë tani. Ndërkohë, siç e thash, ne përpiqemi të kapim ekskluzive. Ju thatë që Berisha patjetër do të drejtoj Partinë Demokratike edhe ka një plan ekstra. Cili është ky plan i zotit Berisha? Mund të na zbuloni? Nuk di asnjë plan të tillë, por ai vetë ka thënë që do ta drejtoj. Ka mendon disa alternativa se si mund ta bëj një gjë të tillë, kështu që edhe për mua nuk është sepse don planet janë plane, pastaj rrethanat favorizojnë atë plan që është i mundur. Të falenderoj. Po Fiori. Bekim, faleminderit për këtë intervistë. Doja të lidheshim me sallën e kuvendit nëse mundet regjia për të parë se çfarë po ndodh atje. Atëherë
Jemi me pamje të drejt për drejta nga sala e kuvëndit. Kanë ngritur një barikad me karike deputetët e partisë demokratike, ata që janë të pranishëm në seancë. Pra paka shumë vazhdon e njëta formë e aksionit opozitar. Janë pamje të drejt për drejta që vinë nga sala e kuvëndit të Shqipërisë, ndërkohë që siç raportoi edhe gazetaria jon Gerjola Hate, deputetët e majorancës kanë hyrë rreth 2 orë përpara nisjes së seancës në salën e kuvëndit, ndoshta për të shmangur edhe tensionet. Se prej karrije do të kaqë mund kokë, mund kokë, mund vallë. Nëse do të mundej regjia që ta hapte planin për ta parë më qartë se çfarë po ndodh. Ndërkohë vetëm pak më parë, gazetari ynë Bekim Bici ka intervistuar Argita Maltezin, e cila i është bashkuar protestës. Maltezi është shprehur se nuk është ky momenti për të synuar kryesin, po për të qëndruar. Dhe ashtu theksoj se babai i saj, Sali Berisha, e ka gjetur gjithmonë mënyrën për të dhëhequr Partinë Demokratike. Dhe demokratët duhet të kuptojnë se dira gjykata kushtetuese kanë qenë këto fjalët e Argita Maltezit. Ndërkohë që ka theksuar se gjëja më e rëndësishme sot është qëndresa me dinjitet. Po ndjekim gjithashtu edhe pamje direkte nga sala e kuvëndit, ende nuk ka nisur seanca plenare, pritet të filloj nga momenti në moment, ora është 10:01 minut. Sot i pranishëm në seancë do tjetë edhe kryeministri i vëndit, zoti Edi Rama, ndërkohë që si që ndodhë për javësh, deputetët e opozitës kanë tentuar edhe sot që të pengojnë zhvillimin normal të seancës plenare, duke ndërtuar një barikad me karige. Kaosi dhe tensionet kanë qënë të pranishme në salën e parlamentit javët e fundit, prej më shumë se një muaj, grupimi i unifikuar i Partisë Demokratike ka nisur një aksion opozitar, dhe duket se ky aksion prej dy ditësh është përshkallëzuar edhe me protesta të qytetarëve jashtë ambienteve të kuvendit. Shohim demokrat të mbledhur, ndërkohë që në krye të protestës janë nën kryetari Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi, ish kreu i bashkisë Shkodrës Bartë Spahia, pak më parë intervistuam edhe zonjën Argita Maltezi,